komenti u ngjillit. Dashur më kishin sot në ungjillin si pas Joani, lexojmë nga kapitulli 10 në vargjet 1 deri në 9. Me të vërtet, me të vërtet, po e them juve, a i që nuk ju nga dera në oborën e dhanve, po hypën që gjetëkë, a i shvjetët dhe kusarë. Zoti përsëri ishte duke folur me krerët e judeve, pra me skripët farisejnë, ata që e kundërshtonin atë, duke folur me autoritet, me, dvërtet, me dvërtet. Fjale, të vërtetë, me të vërtetë. Përsëritja e kësaj fjale do të thotë që Zoti po i tregonte atyre se duhet të kishin vëmendje në ato çfarë i thoshte. Por aq më tepër ai fliste në dy forma, hyjnore dhe njerëzore. Pra ai ishte një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore, dhe e tregon veten edhe si perëndi edhe si njeri. Pra, me të vërtetë flet si perëndi, me të vërtetë flet dhe si njeri. Dhe po e them juve, pra ju demë që ishin duke e dëgjuar, por dhe duke e kundërshtuar atë. Ai që nuk hyn nga dera në oborin e dhënve, po hypon që gjetkë, ai është vjedh dhe kusar. Pra, ai që nuk hyn nga dera në oborin e dhënve. Mund themi se dera tregon atë mënyrë të mirë dhe të drejtë për të hyrë në oborin e dhënve, pra në popullin e Izraelit dhe do të thot në zbatimin e ligjit dhe të porosive që Zoti kishtë dhen në dhjatër e vjetër. Por që hipon që gjetëka a ishtë vjetë dhe kusar. Këtu Zoti fletë për ata skrip dhe farisejnë të cilët pretendonin sa ata ishin të parët prisit dhe udhesit e popullit Izraelit. Por ata nuk ishin njërë nga zbatimi i ligjit, sepse si shdim ata e shkeni ligjin dhe i përngjanin vjëllësit dhe kusarit vjedhsi është ai njeriu i cili kërkon të marr atë çfarë nuk është e tij dhe kusar është ai që e merr atë me dhunë. Pra, ata kërkonin të merrnin dhënë e vathës ose mund të themi pjestarët e popullë Izraelit të cidit i takonin Zotit, duke u bërë ata si prisët të tyre, pra kjo ishte një vjedhje, sepse nuk i takon të atyre që të ishin prisë dhe bari, dhe këte bënin edhe me kusari me dhunë, dhe ne kemi raste ku ata i përndiqnin të gjithë ata njerëz që shkonin mbas Zotit Krisht, aq më tepër ata përndiqnin edhe vetë Zotin Krisht që ishte bariu i vërtet. Por ai që hyn nga dera ai është bariu i dhënave. Pra Zoti thot ai që hyn nga dera, që hyn në mënyrën e drejtë, të mirë në zbatimin e përsosur të ligjit, ai është bariu i dhënave. Dhe vërtet Zoti hyri nga dera. A hyri në mënyrë të drejt, ashtu si që ishte parathën në dhjatën e vjetër, që ishte përmbushja e përsosur e vunetit të atit, ishte përmbushja e përsosur e ligjit. Dhe me që a hyri në këtë mënyrë, pra në mënyrë të drejt, a është me të bari bariu i dhenve. Ti i abderën portjeri dhe dhenë dhe gjojnë zërën e ti dhe i thëret dhenë e dhe ti me emër dhe i nëzjerë. Pra, këti par të dhanve, që është vetë Zotë i Krisht, i derën portjeri. Mund të themi se portjeri simbolizon të gjithë profetët e dhjatës vjetër të cilët para thanë të këpopullë Izraelit Zahelit të vatha, pra, ku qëndronin delet, thanë për ardhin e barjut. Por, mund të themi se profeti fundit, i cili e, para tha ardhin e Zotë Krisht, është shënjuan, parensit dhe pakzori, i cili ishtë a i që për erë të fundit i tregoj povëllë Izraelit për ardhjen e Zotit Krisht. Dhe dhëndë të gjojnë zërën e ti. Pra, dhëndë simbolizon besimtarët dhe duhet ndalëm këtu se neve e, besimtarët e, me dhëndë ose delet të cilet e, janë disa kafsh që kanë disa karakteristika. E para mund temi se delet e janë kafsh të pambrojtura dhe pa tjetër ka nevoj për një bari mund të themi se dele janë dhe kafsh budallaçe dhe duhet ta kuptojmë konteksin e kësaj që themi dhe po të shikojmë nëse një dele shkon në një rrugë të gabuar pothuajse të gjitha delet e ndjekin nga pas atë dhe ato mund të dëmtohen prandaj është e domosdoshme që dele duhet të kenë një bari një udhëqës dhe një natyrë e deleve është sa to rrin bashk pra dhe zoti na krahason me delet të cilët jemi e, të pambrojtur, kemi nevoj për një mbrojtës të gjithë pushtetëshëm, që është Zoti, për të mbrojtur nga uj ku i mëndëshëm, që është djalli, në krason me delet sepse mund temi që jemi njështë pa mëndë, ne është pesher e në rrug të gabuara duke bërë prisin, u bariun, por jemi si ata të verbër, që u të verbrit, dhe jo vetëm, vetën, vetën tonë e qojmë në rrug gabuar, por qojmë edhe të tjerë, pra kemi nevoj për një udhërëfyës, dhe kjo përsëri është zoti, dhe ne njerëzit duhet të qëndrojmë bashkë. Dhe dhënt e dëgjojnë zërin e tij. Ashtu si delet e, e vërteta, pra e dëgjojnë zërin e Bariut, ashtu edhe ata njerëz që ndodheshin midis kombit të Izraelit, pra e dëgjonin zërin e Zotit. Pra nuk ishin të gjithë njerëz kundështar të Zotit, por ne shikojmë që kishte edhe shumë njerëz të cilët e dëgjuan zërin e tij dhe i vajtën nga pas. Dhe e, i thërret dhënë e tij me emër dhe i nxjerr. Mund të themi se Zoti Krisht, që është Bariu, i thërret dhënë e tij, pra njerëz të tij me emër. Ktu shikojmë te thirrja që i bëri e, apostujve, pra të gjithë apostujt ai i thiri në emër. Por edhe në raste të tjera përsëri Zoti thret në emër. Është shumë e rëndësishme kjo sepse për Zotin ne nuk jemi thjesht një mall, por jemi persona të veçantë. Dhe kisha në ortodokse që është kisha e, Zotit Jezu Krisht, është të trupi i Krishtit, i thret të gjithë besnikët e saj në emër. Në qoftë se ne ve kryejmë një mister në kishën tonë ortodokse, atëre ky mister kryet nga Perëndia nëpërmjet priftërive duke e thirur personin që pranon misteret si misterin e pagzimit, si misterin e kungimit, si misterin e martesës dhe të gjitha misteret e tjera ë i therrët ata në emër. Pra, kjo tregon se ne kemi një marrëdhënie të veçantë, personale, të papërsëritshme ë me personin e Zotit Krisht. Dhe i nxjerr ata jashtë. Kuptimi është që Zoti i nxjerr dhënë te ti, pra besnikët e ti jashtë kufive, jashtë asaj trysnie Të ligjit në lirin e hirit, që do të thotë se indjeri ashtë. Fjalla indjeri ashtë do të thotë që Zoti Krisht indjeri ashtë asaj trusnje, atyre mësimeve të gabuara, a, ku jetonin pra këto dhënë, pra që ishin pjestar të povëllë Izraelit në mësimin e gabuar të farisemve dhe skrive, mund të themi se indjeri ashtë nga trusnja dhe e vetë ligjit, i cili a, Për shkak se nuk zbatoheше, ishe ë uh, një mallkim i vazhdueshëm. Dhe uh, i nxjer jashtë në lirinë e hirit të Perëndisë. Dhe kur i nxjer dhëndët e tij, shkojnë përpara dyre dhe dhëndët i shkojnë prapa sepse e njohin zërin ti. pra, pra e tij. Pra, kur i nxjer para dhëndët e tij, në, në lirinë e hirit të Perëndisë, atëre shkojnë përpara dyre. Bariu pra i këtyre dhënve që është, siç tham, Zoti Jezu Krisht nuk i lë dhën të shkojnë ato përpara dhe ai të ndjej nga pas, pra nuk i lë dhën të shkojnë në shtigjet të panjohura, ë, eh? por është ai që i prin përpara në çdo shteg dhe dhën ecin sipas shembullit të si atij, pra sipas shembullit të Bariut. Pra gjithmonë ne duhet të kuptojmë se Bariu është Zoti Krisht, edhe dhën janë besnikët i jemi neve. Dhe ne shkojmë mbas atij, ashtu si sot dhe Zoti ai që do të vi mbas meje, të mojë vetën e tij të marr kryqin e të mëndjek pas. Dhe i shkojnë pas thot sepse e njohin zërin e tij. Pra, besimtarët e njohin zërin e Zotit dhe nuk mashtrohen nga zëra të cilët janë uh, zëra të panjohur, aq më tepër e, zëra dinak. Po të huajt nuk do të shkojnë prapa, po do të ikin prej tij sepse nuk e njohin zërin e të huajt. Pra, i njëjti stik që mundson një dele, natyrale të dalloj zërin e bariu të vërtet nga zëri i të huajt, e një të gjëllë ndodhë dhe me besimtarën. Këtu të huajt përfajsojnë farisejnët dhe dretusit e tjerë të judeve, të cilët kujdesishin për delet në mënyrë si përfajsore, hipokrite, thjesht për interesat e tyre. Kështu që ata besimtarë të cilët dëgjonin zërin e Zotit dhe shkonin basati, ata nuk e njojnë zërën e të uajve, pra nuk mund të pranorin e, të uligjëshin nga farisen, skripert, pra nga këta mashtrus dhe hipokrit. Këtë paravoli u tha atyri e sui, por ata nuk uptuan që ishin këto që u flistë atyre. Gjetë e më tepër shikojmë se skripert farisen, pra armisht e zotit, e rësojnë gjithë e më shumë nga ajo që farë e thotë zoti, sepse për të dispozicionit tyre, pra i shte thjesht të pargjukonin në të gjitha ato që farë thosht e zoti dhe nuk ishin të interesuar që të dëgjonin dhe të kuptonin ato që farë a i thosht. Jesu i pra o tyre për sëri, me të vërtet, me të vërtet po e them juve, se unë jam dera e dhenve. Pra, zoti për sëri po e flet, me të vërtet, me të vërtet po e them juve, unë jam dera e dhenve. Pra, Zoti flet me autoritetin si Perëndi dhe Njeri. Ai bën një tregim për veten me autoritet duke thënë, "Unë jam dera e dhënve. Pra, në qoftë se dikush do të hyjë, do të hyjë vetëm nëpërmjet meje tek Dhënë." Të te gjithë sa ardhn para me janë vjedhës e kusar, po Dhënë nuk u dëgjuan atyre. Pra, të gjithë pra ata që pretenduan përpara Zotit Krisht ishin Krishti, pra ishin udhësit e popullit Izraelit, ishin shpëtimtarët e tyre. Zoti i deklaron ata si vjedhës dhe kusar. Por dhënd nuk u dëgjohen atyre. Pra dhënd janë ata besimtar të cilët nuk vajtën mbas këtyre mashtruesve, po vajtën mbas Zotit. Un jam dera. Në hyj në një me anën time do të shpëtoj dhe do të hyj dhe do të dal dhe do të gjet kullot. Zoti flet me autoritet, un jam. Pra jam Perëndia, por jam edhe dera Pra, për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë, vetëm me anën time ju mund të hyni në prezencën e Perëndisë. Në hyft ndonjë me anën time, pra vetëm me anën time, thot Zoti Krisht, ju mund të hyni në mbretërinë e Perëndisë, do të shpëtoj dhe do të hyj dhe do të dal dhe do të gjej kullon. Pra, ai do të hyjë në prezencën e Perëndisë, por do të fitoj edhe lirin. Pra, do të gjej kullot, do të gjej kënaqësi edhe përmbushje. Por për këtë letër referohemi edhe fjalës apostull Pavlit te letra e Hebrejve. Duke pasur pra vëllëzër lirit të plot për të hyrë në shenjtëroren me anë të gjakut të Isujt, me anë të një udhë të rë dhe të gjallë që ai përroi në mes me anë të velit, domethën të mishit të tij. Pra, të dashur me Krishtin, neve duhet gjithmonë të kujtojmë këtë fjalë. Zoti është dera, dhe vetëm në përmjet ati në mund të hymë në mbretërinë e përëndis dhe vetëm në përmjet ati në mund të gjemë kolot pra në mund të gjemë liri në mund të gjemë përmbushje të jetës në prezencen e përëndisë. dëgjuat komentin e ungjillit